Për plot punime interesante, janë prezentuar në ekspozitën e hapur në hollin e objektit të shkollës Lek Tukagjini nga 11 zënës me nevojat të veçanta. Psikologja e shkollës Liridona Pirku tha se kjo ekspozit është vazhdimësi e projektit të nisur vitin e kaluar me nëzënësit të shkollës son. Këtë vit, vijoj ajo, jemi angazhuar që për mes artit, fëmijet pjesmarës në këtë projekt të bëjnë një hap të dukshëm për të ardhmen e tyre. Vitin e kaluar ne kemi bop me valle, si vjet vendosëm me ndru formën me bop me piktur. Prej mësimdhënësve është raportu që fëmija gjatë kësaj kohë, dhe sa i kanë majtë të kursin e artit, kanë qenë shumë punëtore dhe gjatë orve të mësimit, një motive kanë pasë shumë të madhe dhe gjatë orve të mësimit. Kjo na vullosë me një farë mënyre që përmes artit fit me nevojat veçanta mund të kenë një hap shumë të madhë drejt regullimi gjendjes tyre. Ky projekt ka zgjatur një muaj, gjatë tërë muajit janë bajtur nga një orë gjysë tri herë në javë orët e artit. Jemi shumë të kënaqur. Pikturat kanë arritë bërë mënyrën më të mirë të mundshme. I gjithë muri i dhomës tonë, dhomës që punoj me fëmijët me nevojat veçanta, është regullu prej fëmijëve me nevojat veçanta. Puna është e mrekullueshme dhe jemi shumë të gëzuar që kemi arritë në këtë pikë. E kënaqëria zakonisht me këtë projekt, po ndje drejtoresha e shkollës, Lëndita Placa. Në shkollën tonë i ndjekin 897 nxans, prej tyre 15 janë me nevojat veçanta. Mos të them me nevojat veçanta, se gjithë përfshirja është, gjithë janë të njëjtë për ne, dhe dyert janë të hapura për çdo fëmijë. Në kuadër të këtyre fëmijëve, sa i përket resurseve të mia, sa i në kompetencën time, e kanë përkrahjen plotësisht. Dyert janë të hapura për ata fëmijë. Çdo gjë që ka pas nevojë, unë i kam përkrah. Besoj që ka qenë kjo hapi parë, ne prap do t'i përkrahim, edhe janë shumë të dashur me ne. Ekspozita është punu në kuadër të shkollës, me ndihmën e pedagogës, psikologës dhe dy asistenteve për fëmi me nevojat veçanta. Fëmit kanë pas një knaqësi, e falenderojmë piktorin Ilir Kolgecin, i cili në kanë ndihmu shumë, edhe ka ardhë me vullnetarisht, ka punu me këta fëmi, 2 muaj i ka trajnu, dhe në fund rezultati shihet në ekspozit. Është diçka tepër bukur, posaçërisht kur e din kush i ka punu, edhe e shoh nga ana e prindve fytyrat e fëmijëve, edhe të prindve të buzëqeshur, kjo është kënaqësi për ne. Interesimi i nxënësve për të pikturuar ka qenë inkurajues. Shprehet mësimdhënës i artit figurativ Ilir Kolgeci. Siç dihet, arti është i rëndësishëm përgjithësi për fëmijën, po edhe për të rriturit. Me këta fëmijë është kanë kënaqësi shumë e madhe, kanë qenë dëgjueshëm. Mbas vizatimit, pikturimit ose modelimit, këta fëmijë kanë shprehur ndjenjat e veta, emocionet e veta. Edhe këtu janë rrethuar me një mjedis me ndihmën e psikologës, mikpritës, edhe janë qenë të lirë me shprehje ato që i kanë ndihmë rënda. Si më thënë, punën dhe talentin e tyre. Punën, këta kanë punuar me një angazhim edhe një vullnet shumë të madh. Kënaqësi u kanë me punu me këta. Janë kanë shumë dashën, shumë tafër, i kanë pëlqy artin e ngjyrat, me punu me ngjyrat ndryshme. Ndërkaq, përveç angazhimit në shkollë për këtë projekt, fëmijët kanë punuar me pasion edhe në shtëpi, po në gëzuar sa Adete Kabashi, nën e një nxënësi. Shumë e kënaqur, me punën që e kanë bo krejt stafi këtu, i përgëzoj shumë që ka mendimin e tënve, mësuesve, pedagogëve, psikologëve, erë aty arrit ato që ka dëshirojmë na i shëlla të ardhmen. Se ka fillu të merret me piktur, a ashtu interesimi ti, a ka ndryshu gjendja? Po, do të shpia është ma i përkushtum me vizatime, me ngjyra, mirët, gjithë kohën. Si pas organizatorëve të këti projekti, i cili është financuar nga Drejtoria Komunale për Kulturë, Rini dhe Sport në Prizren, aktivitetet të këtila me nxënës pritet të realizohen edhe në të ardhmen.